Një bankier i lartë jo detyrimisht duhet të njihet nga publiku. Por Artan Santo nuk ishte thjesht një bankier. Ai ishte një sipërmarrës, një person që e kishte nisur njohjen e tij me qytetarët shumë vite më parë nëpërmjet filmit. Protagonisti i dikurshëm i një filmi ishte edhe ndër më guximtarët në profesionin e tij, teksa u bë themeluesi i të parës bank private shqiptare. Artan Santo. Mirë se erdhe. Mirë mbrëmë. Artan Santo dhe bota mediatike ishin në një marrëdhënie të vazhdueshme dashurie me njëri tjetrin. Ndoshta sepse që fëmijë ai kishte njohur magjinë e ekranit. A thua se unë s'kam emër? A thua se unë s'jam si ata? Aksioner në një grup mediatik, por edhe mbështetës i vazhdueshëm i artit dhe kulturës në vend. Bankieri, edhe në ditën e vrasjes, nxitonte të takonte një personazh të botës mediatike që e priste para bankës së tij. Nuk ka qenë një ditë e zakonshme për gazetarët e Kronikës, sepse e kishin nisur me një takim jo publik në zyrën e ministrit të brendshëm të kohës, dhe pse jo të gjithë ishin të pranishëm. Ka qenë mëngjes i datës 26 qershor 2014, ministri i brendshëm Tahiri kishte ftuar gazetarët e Kronikës për një kafe, që është e vërteta. Unë, duke qenë që nuk parambaja raportet pozitive me ministrin e brendshëm, nuk kisha shkuar dhe kishim lidhjen e mëngjesit. Diku rreth orës 9:15 minuta vjen një mesazh dhe thon ka vrasjen mes bllokut. Zbres në vend ngjarje pun minutash dhe shoh që aty morën vesh që ishte vrar Artan Santo, bankieri, drejtori i bankës Credims. Ne kemi një krim i cili ka qenë shumë i sofistikuar, i mirë menduar. Kam dyshime se ka qenë dhe i favorizuar. Janë disa rrethana të cilat mbasi ka ndodhur ngjarja, mënyra si janë larguar autorët me aq lehtësi, mënyra si kanë humbur gjurmët. Dhe vështirësia me të cilën mund të dilën emra, por nuk i provoje dot përfshirjen e tyre në krim. Do të thotë që ka pasur shumë mbivendosje të disa elementëve për të deduktuar nëse kemi një përfshirje thjesht banditeske të krimit të organizuar apo dhe me ngjyrime të strukturave të caktuara shtetërore, pse jo dhe të krimit transnacional. Të gjitha këto kanë konkuruar dhe vazhdojnë të konkurojnë në dosjen e tij. Janë pjesë e një dileme të madhe edhe për prokurorinë e posaçme. Të vështira janë të gjitha ato vrasje të cilët janë pa autor. Vrasje kryesisht që vijnë për motive të dobta, vrasje që vijnë si pasojë e goditjeve reciproke që bëjnë grupet kriminale për influenca ose për larje hesapesh, vrasje që kanë të bëjnë me motive të dobta, me paramendim, dhe autorët që kryen këto vrasje kryesisht janë në grup, nuk funksionon një autor dhe marrin të tëra masat që nga njëra anë të realizojnë qëllimin e tyre kriminal, vrasin, dhe nga ana tjetër këtë ta realizojnë duke lënë sa më pak prova. Faktorët që ndikojnë në pjesën e zbulimit, qoftë mekanizmin të ngjarjes, qoftë edhe të autorit të veprës penale, normalisht që ka të bëjë me mundësinë për të zbuluar, ka të bëjë edhe me paaftësinë, ka të bëjë edhe me ndikimin, domethënë që mund të kenë grupe strukturuara apo edhe qoftë edhe politika, domethënë apo segmente të caktuara, pra në varësi të motivit për cilin bëhet domethënë vrasja. Pas viteve 90 kam përshtypjen që e zvonësuar ato që ka vrisën par partia e punës për shkak të politikën, ka ardhur me rrugën kriminale të qitjes prej botës së krimit ndaj politikanëve dhe funksionarëve publik. Situata kur krimi rëmben politikën dhe qëllon mbi të, kur krimi rëmben funksionarët publik dhe qëllon mbi të, atëherë mund të vlerësoj që situata është shumë serioze, do të thotë që shteti është veshur në krim, sepse dhe kriminali pa fuqinë e shtetit nuk mund ta kryej.
Publikimi i pamjeve të kamerave të sigurisë pranë bankës së Artan Santos shokoi jo vetëm familjen, por edhe të gjithë opinionin publik në vend. Viktima e një atentati të frikshëm ishte një njeri të cilit deri atëherë nuk ishte dëgjuar emri për qenë pjesë e anës së errët dhe kriminale në Shqipëri. Familja gjithsesi a doli që me një vendim gjykate të ndaloj publikimin e kësaj videoje të tmerrshme, jo vetëm për ta. Ishte spektakolare për fat keq, dhe është një gjë që, po, patjetër edhe është një goditje për rendin publik në sy të njerëzve. Është një njëta sindrom, është një njëta situatë, është një njëta histori. Policia që dështon të ndjekë autorin, prokuroria që dështon të ketë materiale provuese në dosjen e timore, pra që të shkojnë drejt autorit. Dhe nuk janë ngjarje të zakonshme, sepse këtu zakonisht me intuit policët i kapin vrasësit. Në shumica rasteve kështu funksionon, ai di se ai më thanë që vera filanatë më rrafut e brenda se ta gjejnë provën në rrugës. Unë nuk jam për këtë sistem, në fakt vërtetë. Nuk kam qenë kur, nuk kam mbështetje. Edhe vrasësi i vërtet, edhe që i vret, duhet provuar fajsi. Pra para se të jesh hekura, duhet të kesh dy prova të marrë. Që ta lidhin veprimin e personit me pasojën. Do provë. Në momentin që policia ka detyrimin të njoftoj me njëherë prokurorin e gatshëm për ngjarjen që ka ndodhur në rastin konkret të një vrasje, prokurori urdhëron automatikisht ngritjen e grupit hetimor, i cili në vetvete ka, përveç patrullave të para të policisë që shkojnë, ka oficerët e policisë gjyqësore, ka ekspertët kriminalistë, edhe zakonisht në këto ngjarje të cilat quhen të rënda vrasjet, prokurori është i detyruar të shkojë automatikisht në vend ngjarje. Ne bashkëtojmë me krimin, jetojmë në të njëjtën rrugë, të njëjtën qytet. Dhe për çdo lloj arsye dhe pas një arsye, nuk mundet, ne nuk ka asnjë lloj arsye, asnjë lloj shkaku që krimi të ngrejë dorë mbi subjekte të karakterit publik, pa vetë subjekte të karakterit publik, që është shteti. Po të flasim për rastet e bushme që kanë, po themi, një nivel organizimi në kuptimin e ekzekutimit. Normalisht këto vrasje kërkojnë kohën e duhur, kërkojnë mjetet e duhura dhe normalisht organizimi, domethënë, qoftë i kohës, qoftë i mjeteve, qoftë i njerëzve, normalisht i do kohën dhe duke pas këtë background, domethënë, të po themi të organizimit punë, normalisht edhe hetimi, mundësia, domethënë, për dalë në një rezultat konkret për hetimin bëhet shumë më e vështirë. Zakonisht patrulla e parë që mbrin në vend ngjarje është e detyruar të jap ndihmën normalisht të personave që mund të jenë të lënduar nga veprimtaria kriminale, por detyra parësore e policisë dhe patrullave kryesore të para që mbrin në vendin e ngjarjes është ruajtja e vendit ngjarjes, sigurimi i perimetrit për të bërë të mundur mbledhjen e sa më shumë provave materiale të cilat do të çojnë në zbardhjen e ngjarjes. Patrullat e para që mbrin në vend ngjarje përpiqen të mbledhin informacionin e domosdoshëm dhe sa më të shpejt të jetë e mundur për autorsinë, për personat që mund të kenë qenë pranishëm vend ngjarje, duke marrë ato që quhen intervistimet e para të dëshmitarëve okular të cilët mund të jenë në vend ngjarje. Dhe në rast se kemi dukshëm autor të dyshuar, atëherë një pjesë e patrullave të policisë vjen në ndjekje të këtyre autorëve të dyshuar. Fokusi i hetuesve të ngjarjes do të ishte i menjëhershëm te transaksionet bankare apo veprimet e kryera nëpërmjet bankës së viktimës. Duke ngritur dyshimin e parë te veprimi ndoshta më i shpesht që mund të kryej në aspektin kriminal nëpërmjet bankave, pastrimi i parave. Por shumë kush e ka dëgjuar rëndom këtë term, edhe pse nuk di të jap një shpjegim se si bëhet dhe a kryhet nëpërmjet bankave tona. Për shkak të interesave ekonomike, për shkak të ambicës ekonomike që kanë gjithë qytetarët shqiptar, për shkak të paqartësisë së shoqërisë së ndarë në kategori të ndryshme, se s'kemi kategori sociale të lartë, të mëdhenjve, të mesme, të vogla, padyshim që gjërat konfliktojnë kaq thjeshtasi, sa dhe shteti duke mos e konturuar këtë lloj kategorizimi, pa tjetër i qonë njerëzit në betejë. Dhe pasaj në betejë ka viktima dhe veta. Një vrasje mafioze e bërë para bankës e ti, në mes të ditës, dhe në zonën më të frekuentuar të kryqëtetit. Unë prirë besoj që është vërteta dhe nga eksperienca se nuk ka vrasje të tillë të rastësishëm për një fjalë goja apo për një keqkuptim mes marrëdhënies së biznesit. Dyshoj që diçka po zihej në atë biznesin që drejtori Santo drejtonte.
se me çfarë është përfshirë që arritën autorët të bëjnë një ekzekutim të tillë, nuk më takon mua ta nxjerr. Por që dyshime ka pas të panumërta për implikimin në transaksione të dyshimta apo në afera të ndryshme, kjo është hetuar edhe nga prokurorët e çështjes në atë kohë, vazhdon edhe sot të pistat e hetimit. Natyrshëm që ka mundësi, për arsye se nuk ka asnjë vend të përjashtuar për sa kohë vepron krimi, veprojnë parat informale, vepron dhe korrupsioni. Pra këto janë tre burimet kryesore, të cilat gjenerojnë parat, të cilat bëhen dhe pjesë e pastrimit parave. Natyrisht që kjo është një nga kanalet që mund të ndodhi dhe patjetër që është pjesë, më mirë themi, natyrale e pistave ku keqbërësit patjetër do të synojnë dhe synojnë të pastrojnë paratë. Sandu ishte një personalitet që kishte njohjen nga gjithë krahët e politikës, miqësore, pune apo dhe favore të kërkuara ndaj tij. Por në rastin konkret dyshoj se politika mund të ketë gisht përveç nga një individi që mund të ketë njohje, siç ishte diskutimi në atë kohë për dy ish deputetët e Partisë Socialiste, të cilët kishin një konflikt, po themi, lidhje me një kredi të marrë për blerjen e një kompleksi ose një hoteli. Por dhe më pas doli se Durim Bami kishte miqësi me njërin prej këtyre personaliteteve, por nuk mendoj që vrasja e tij është çështje politike më shumë se sa prishje biznesi, ndërhyrje apo mos favore në historinë e kryerjes së ndonjë transaksioni të mushëm. Pasi u përfol në atë kohë se dhe vrasja e tij ndonte që u ndodhi për të destabilizuar situatën e tregut ekonomik Shqipëri, por mbeti ose rezultoi që ishte thjesht një konspiracion. Sigurisht në Shqipëri ka kohë, u bën shumë vjet që ka një strukturë të vendosur jo vetëm në banka, por në të gjithë industrinë, më mirë të financiare, sigurisht në kuadrin e masave ose standardeve me natyrë ndërkombëtare, Shqipëria është pjesë e FATF-s, që në një farë mënyre synon, më mirë themi, plotësimin dhe përmbushjen e standardeve më të mira në këtë fushë. Padyshim që roli i Bankës Shqipërisë është kritik në këtë mes dhe është fakt që po bëhet shumë kohë që ajo ka është më të miratuara dhe të zbatuara një set rregullash dhe rregulloresh që bëjnë të mundur pikërisht këtë luftë, më mirë themi, kundër pastrimit parave. Një nga nismat e fundit ligjore ishte regjistri pronar e përfitues, i cili bën të mundur identifikimin e gjithë pronarëve të firmave, duke shmangur në këtë mënyrë atë rrugëtimin e shpesh që bën një proces i pastrimit parave, duke krijuar kompani të shumta për të rikthyer pastaj te pronari përfitues. Nga ana tjetër, gjithë instrumentet janë për të zbatuar. Natyrshëm që ky proces nuk është se ka një rritje të tillë që të quhet sukses, për arsye se vetë pastrimi parave u quajtë i rrezikuar në Shqipëri nga Moneyval dhe nga organizatat evropiane. Mjafton që ne të shikojmë gjykimet apo procedimet penale të cilat hetojnë prokuroria jon, gjykimet, vendimet e gjykatave, aty shikojmë, pra ne shikojmë, pra është indikatori kryesor i cili provon nëse kryet kjo vepër penale apo jo në Shqipëri. Pra, ka një sër çështjesh të cilat janë hetuar, janë çuar për gjykim dhe janë dënuar. Pra, është një vepër penale, pasimi i produkteve të veprës penale, e cila nuk kupton pastrimin e parave. Pra, përveç këtij indikatori, ne kemi edhe indikator tjetër i cili është Drejtoria e Përgjithshme e Pastrimit dhe Parandalimit të parave, e cila merret me monitorimin e këtij aktiviteti të palishëm. Pra ky është, le të themi, institucioni kryesor i cili monitoron gjithë veprimtarinë e bankave, veprimtarinë e noterëve, veprimtarinë e avokatëve, e ndërmjetësave dhe një gamë të gjerë profesionesh të cilat janë të detyruar që të sinjalizojnë transaksione të cilat janë me vlerën mbi 1 milion lekë të reja. Koha e ka nxjerr, ka provuar që janë evidentuar raste të tilla, natyrisht nuk mund të thonë që janë raste të shumta, por fakti që ato janë kapur tregon që jo vetëm ka pasur përpjekje për të tentuar, më mirë të themi, pastrim parave nëpërmjet
kanaleve të bankës, por nga ana tjetër tregon edhe për një gatishmëri, më mirë themi, sisteme dhe të masave për t'i kapur në kohë këto dhe për t'i adresuar në strukturë përkatëse. Artan Santo ishte mik me të gjithë krahat e politikës dhe nuk ishte konflikte me askënd, të paktën të dukshme. Por rruga e tij me politikën ishte kryqëzuar keq vite më parë. Sërish del në skenë pastrimi i parave, eksaktësisht 20 vjet më parë, kur ishte një term i panjohur për shoqërinë shqiptare, por jo për politikën tonë. Zoti Nano më ka akuzuar mua se kam hequr nga puna të ashtëquajturit nanoist. Unë, në punën time, jam e udhëhequr nga ideja se nuk ka as nanoist, as metist, as servetist, as kutadiun. Ata që janë në punë janë specialistë zot dhe të marrë në punë në bazë të ligjeve të këtij shteti. Unë nuk e di se për cilët nanoiste ka fjallën zoti Nano, por mendoj se bën fjallë për zotin Santo, ish drejtorin e bankës kursimeve. Ai mund të jetë nanoist, por nuk ka qenë dhe nuk është kur socialist. Të nderuar antar të KPD-s, cili nga ju, në funksionin e ministrit do të ambante në punë zoti Santo si drejtor, kur në tavolinën e ministrit do të vinte një informacion nga shërbimet sekrete se përmes bankës së tij tentoi të kryej pastrimi i 3 milion dollarëve amerikan. Cili nga ju do ta mbante në punë atë? Nëse vidhej banga në Rinas dhe ai nuk informonte as ministrin e financave dhe as kryeministrin. Cili nga ju do ta mbante atë në punë? Nëse vidhej miliona lekë në degën e bankës në Berat dhe ndropoi si pasojë mos koordinimit të punës prej drejtorit të bankës kursimi. Cili nga ju do ta mbante në punë atë? Kur nga kontrolli i lartë i shtetit vazhdohet të kërkohet akoma dhe sot ndjekja penale e tij për abuzimin e detyrë. Cili nga ju do ta mbante atë në detyrë kur këshilltarët e huaj pengoheshin nga ai në procesin e privatizimit të bankës kursime? Dhe ai në vazhdim i shkruan te bankës botërore se sulme ndati bëhen sepse ai është mik i Fatos Nanës. Ja dhe letra që i ka dërguar bankës botërore, por që u kthye prapë te puna. Është këtu, kush të doj, unë i kam në shumë kopje këto, që t'jemi sigur për gjithë jetën, ja u vënd dispozicion. Kapja është momenti që ka ndodhë, pra shteti ka ngritur funksionet të tila për të parandaluar me qëllim që të mos ndodhin. Momenti që ato ka ndodhë, kuptohet që kanë dështuar strukturat e shtetit dhe ka arritur të depërtoj pastrim parave i cili mundet të gjej dhe është i strukturuar, për asyrë se si që është strukturuar krimi, është strukturuar dhe pastrim parave dhe mësë shumë të kjo është përmëndur jo vetëm nga ekspert, po dhe nga organizata që monitorojnë në mënyrë globale, si Transparency International dhe parate korupcionit, apo organizatat të tjera që monitorojnë krimin dhe raportet e Departamentit Amerikan të shtetit, cili ka një vështrim më gjithë përfshirës, ndërtimi, sektor të tjerë të cilët janë të lidhura me infrastrukturën, apo dhe pjesë masive në të cilat tregojnë që krimi i tashmë nuk është në fazat fillestare të atij stadit që pastron pak para, por i ka ricikluar valën e parë parave dhe tashmë ndodhemi në fazën që krimi me ose si të gjithë elementet e inkriminuar kanë arritur të depërtojnë jo më në nivele fillestare të skemës, por janë në nivele të organizuara. Prandaj quhet luftë për parandalimin të pastrimit parave, është pak a shumë në mënyrë simbolike mund të themi një luftë midis të mirës dhe të keqes, është një luftë e cila s'mbaron, por gjithmonë është në zhvillim e sipër pikërisht për të parandaluar dhe për të minimizuar sa më shumë që të jetë mundur pikërisht zhvillimin ose më mirë themi ecurin ose për shkatzimin më mirë themi të këtij fenomeni. Natyrisht kjo nuk mund të mjaftohet me kaq, pra përpjekja është gjithmonë e vazhdueshme, pasi edhe vetë sofistikimi i keqbërësve ose krimit në këtë fushë sa vjen dhe bëhet më i lartë. Pra është në një përpjekje të vazhdueshme. Natyrisht këtu nuk bëhet fjalë për skenare të tilla ku një drejtues ose një funksionar banke bashkëpunon për të pastruar parat, sigurisht skemat të tila jo nuk mund të mendohen, këto pa tjetër që mund të mendohen edhe mund të ndodhen si që edhe kanë ndodhur, të pak të jashtë në Shqipëris kemi pasur ose ka pasur, jo pak,
raste të tilla, sigurisht që për keqbërësit është më e thjeshtë ose do të synojnë për herë kapjen, më mirë themi, të kreut të institucionit, pasi sigurisht edhe linja vendimarse dhe urdhruse është më e thjeshtë dhe më e lehtë për tu zbatuar, për tu vënë veprim. Megjithatë, dhe patjetër nëse ndodh kjo, dëmi është goxha më i madh se sa në raste të tjera ku sigurisht struktura drejtuese e bankës mund mos jetë e përfshirë, por që sigurisht punojnë së saktuar të strukturës, pra flasin qoftë edhe që në sportel, deri në shërbim klientit ose në zyrat të tjera që janë përgjese, më mirë themi, për sigurimin të përputhshmërisë e kështu me radhë, mund të angazhohen në një krim të tillë. Kemi raste, ndaj kemi edhe masa administrative, të cilat këto banka janë, dhe të themi, janë gjobitur nga kjo drejtori. Në djenin ti me ka ndodhur me banka shumë të rëndësishme të cilat janë me emër në vëndin tonë. Nuk përjashtohet asin bank për të qënë, le të themi, në veprimtarit tila. Ajtë më tepër në i vënd si Shqipëria, e cila siguria juridike është në nivellet më të ullëta, por nga nga tjetër, duat të them që duke qënë se jemi një vënd në zhvillim, apo një vënd i cili nuk e ka të zhvilluar kontrolin e tyre transakcioneve, pa tjetër që ka qënë, apo është. Elemente të shumë të rëndësishme në ngjarjet financiare të Tiranës, aty janë të përfshirë mafje, banda, grupe terroriste ose grupe kriminale, së kom të themi terroriste, por që në fundi çdo grup kriminal është terrorist, të cilët po luftojnë me njëri tjetrin dhe zihen me njëri tjetrin për të marrë llokmat e financave publike. Ajo është më të gjaja më e rëndë që ka ndodhur në vend, ku zbarja së cilës është dofta hap petët lakërorë. Është një gjarë shumë e rëndë, e cila shpesh herë ka ardhur drejt zgjidhjes, pastaj futen elemente të tjera politike, futen ngarkohet emocionalisht, politikisht çështja dhe tërhiqen forcat zbatuese. Gjitha këto veprime kriminale, të cilat zhvillohen pranë këtyre bankave, patjetër që mund të bëhen, patjetër që bëhen me dijenin e prorëve. Pra asnjëherë një punonjës nuk mund të veprojë apo të kryejë një veprim të palishëm pa dijenin e personit përgjegjës apo të drejtorit të madh. Të qenit bankier dhe i suksesshëm madje, të ekspozon përballë shumë të panjohurash, por edhe kërcënimesh. Me sa duket, ndodh të përfshihesh edhe në vorbulla prej të cilave është e vështirë të dalësh jashtë. Kanë qenë disa pista të cilat prokuroria ka tentuar të hetoj për të zbardhë në pak implikimin se në çfarë afera apo se çfarë probleme ishte përfshirë drejtori Santo. Pistat ka qenë të shumta, edhe vazhdojnë edhe sot të jenë. Por, ajo që më kryesorja mendoj që është hetuar, apo edhe që ka qenë dyshim më të forta, ka qenë shitblerja armës. Shitblerja armës e transakcioneve bankare me biznesmenin kontravers apo spekulant me Zartaqi, ku banka e drejtorit Santo ishte një nga garantuesit apo levrimin e shumës për cilët du të diskutu sa herë. Shumë e 75 milion dolarëve të ardhur nga banka e Azerbajxhanit, ku është 50% kapitali shtetëror dhe pjesa tjetër e biznesëve të ndryshme. Kur filluan transaksionet e shitjes së armëve, ndodhi një ngjarje e pazakontë në Durrës. U plagos një biznesmen azer në një lokal në Durrës, dhe plagosja e cila ende edhe sot nuk është zbardhur. Një nga pistat kryesore që është e vërteta dhe prokurisë ka qenë kjo historia e azerëve. Kanë qenë blerja e kompanisë nga dhe borxhet e mëdha të akumuluara nga Armo që kanë sjellë, po themi, biznesmenët ose mos shlyerja e detyrimeve ndaj biznesmenëve azer, kanë pas disa takime në Durrës në fakt. Nuk dihet a ka qenë prezent drejtori Santo në atë kohë në takimin që i përplagosja në Durrës, por në këtë ngjarje, e cila nuk u zbulua asnjëherë, është plagosja një biznesmen azer. Por ngjarja në Durrës, e cila edhe sot e kësaj dite nuk është zbardhur, është akuzuar Gjok Tushaj,
Gjok Tushaj ka qenë menageri kryesor i Rezar Taqit, i kompanisë Rezar Taqit për zonën e Veriut, një personazh i dënuar në Itali për trafik droge dhe prostitucioni, për cilin edhe u bë një operacion i arrestimit ti në afër pranë zyrave të Rezar Taqit. Por, nga deklarimet e tia, Kynat Koka i ka drejtuar personazhit si kur autori kse ngjarje është një person në mbiemër Paluca, por që prokuroria që është e vërteta deri më sot nuk e ka zbardhur akoma të histori. Ka ngelur në pjesë të arkivës edhe kjo ngjarje. Dhe mendoj se kjo ka të bëj edhe me historinë e Azerve, për shkak se mos harro edhe një biznesmen turk që ishte personazhi kryesor i ndërmjetësimit mes bankës Azere dhe Rezar Taqit, Omer Satin është vrarë në Istanbul. Bëhet fjalë për pazaret e prishur për një transaksion bankar të ndodhur në Shqipëri. Çka do të thotë që gjithë këto ngjarje, vrasja Santos, pasja e biznesmenit turk, kagosja e personazhit e biznesmenit azer në Durrës kanë ngel enigmatike dhe të gjitha kanë një pikë pyetje ose një gjë të përbashkët armët e Rezar Taqit. Edhe pse implikimi i Azerëve nuk u vërtetua dot asnjëherë, apo vrasja e sekserit turk nuk u lidh dot me dështimin e transaksioneve në Shqipëri, largimi në atë mënyrë i biznesmenit kontrovers të naftës Rezar Taqi dhe rikthimi i tij në skenë nëpërmjet përgjimeve të italianëve tregon se ka patur një aktivitet jo të vogël, minimalisht në fushën e pastrimit të parave. Por nuk është vetëm kjo. Ka edhe të tjera ngjarje ku prokuroria, edhe pse me vështirësi, sërish ka hetuar. Rasti fundit është një përpjekje të themi jo dhe aq sofistikuar për arsye se u kap. Natyrshëm që këto mund të ngjajnë te historive të drogës, të cilët kapet një sasi e vogël për të kaluar një sasi më e madhe dhe vigjilenca asnjëherë nuk do të bjerë për arsye se gjithsesi nuk është kjo shumë e parave informale që gëlon në tregun shqiptar dhe në sektorin ndërtimeve. Mos harrojmë që tashmë Shqipëria është në një bum ndërtimesh njësoj si 12-13 vite përpara dhe gjithë kjo para nga një llogari që ne kemi bërë këtu si qendër studimore, nuk rezulton e gjitha nga para, nga dividendet e kompanive, nga kredi bankare apo nga fonde buxhetore. Një pjesë e mirë parave, të cilën do ta shprehim në një studim të mirë fill të pas pak kohësh, rezulton pikërisht nga parat informale. Dhe ajo është që ne si ekspert fiskal dhe ekspert ekonomist në përgjithësi e kanë thënë, lufta ndaj formalitetit është lufta e ndaj stresit të këtyre parave dhe shtetet e huaja ose vendet partnere me Shqipërinë e shohin këtë ndjeshmëri për arsye se kjo është dhe pjesa që financon terrorizmin apo ekstremizmin e dhunshëm. Duke qenë të tilla, gjërat janë të thjeshta nëse organizohen dhe mbi të gjitha ka një vullnet për te i qeverisë, për arsye se nuk mjafton vetëm vullneti i qeverisë për të luftuar thjesht gjithë këtë. Menjëherë opinioni publik nis dhe ngre dyshime se pse emra që media i di, i merë ndoshta nga dosjet e policisë dhe prokuroris, nuk kapen dhe nuk vijen për para akuzës. Edhe pse në dukje gjërat janë të qarta, prokurorët e din mirë se për të shkuar deri në gjykat është një rrugë e gjatë. Shpesh e pa mundur të mbërrije deri në fund. Zakonisht në jurisprudencë ose në mes juristëve ka një shprehje e cila është kthyer në anekdot, një fakt i ditur botërisht nuk ka nevojë për hetim, por nuk është e vërtetë. Çdo fakt ka nevojë për hetim, ka nevojë për prova. Sigurisht në ngjarje të tilla të rënda, dukshëm politika nuk ndikon. Mund të ketë fije të cilat mund të çojnë në një tjetërsim prove materiale, në një tjetërsim dëshmie, por asnjëherë dukshëm në mënyrë brutale, po themi, apo në mënyrë të hapur, politika nuk ndikon në këto lloj ngjarjesh. Nuk e prej ashtoj asnjëherë. Kishin një element të përbashkët. Ishin me uniforma policie dhe me motorë. Mundësin për të mos u identifikuar, për të pasur lehtësira, për të shmangur dyshimet pak të atyre njerëzve që mund të shihnin në kohë reale dhe për të larguar sa më shpejt. Kanë kaluar dhe janë ka përcyer kufit e normave në shoqërinë tonë, normave të rregullt dhe në zbatimit të rregullt, dhe jo vetëm kaq, është dhosur forca institucionale. Të janë problemet që normalisht ndikojnë edhe të pjesa mundësisë të zbulimit të autorit, apo edhe të identifikimit, apo edhe të mekanizmit ngjarjes. Ka një grup tjetër të cilët angazhohen në ngjarje, dhe ka një grup domethënë i cili normalisht që merret më tepër me pjesën e informacionit.
një vrasje mafioze e bërë para bankës së tij në mes të ditës dhe në zonën më të frekuentuar të kryeqytetit. Unë prirëm besoj që është vërteta dhe edhe nga eksperienca se nuk ka vrasje të tillë të rastësishëm. Autorët që kryen këto vrasje kryesisht janë në grup, nuk funksionon një autor dhe marrin të tëra masat që nga njëra anë të realizojnë qëllimin e tyre kriminal, vrasjen, dhe nga ana tjetër këtë ta realizojnë duke lënë sa më pak prova. Në Maltëzi u kap një sasi për 250 kg kokainë dhe u është diskutuar sepse në Rinas arrestohet një shtetas kolumbian, Cesar, dhe gjatë deklarimeve të dhëna, ka thënë që ai ishte personi që kishte ardhur në Shqipëri për të marrë, për të kryer transaksionet bankare të pagesës së drogës e cila u kap në malin e Zi. Dhe ai thoshte që pagesa për 1.7 milion dollarësh do kalonte nga një bankë niveli të dytë, por nuk përmendte asnjë emër se kush nga niveli i dytë dhe kush nga niveli kush ishte banka që do kalonte ky transaksion. Të vetmin gjë ishte në atë kohë, nga dëshmia e kolumbianit, ishte fakti që ai ishte pritur në aeroportin e Rinasit, ishte shoqëruar për një hotel, i kishin dhënë një numër telefoni, për cilin kishin thonë do rish në hotel deri në momentin që ne do të kontaktojmë. Dhe personat të cilët e kanë kontaktuar pas 3 ditësh e ja kanë ndruar hotelin atë kohë nga dëshmia që kujtoi unë, dhe pasi i kanë ndruar hotelin e kanë vendosur një hotel tjetër, kapën sasia e kokainës në malin e Zi dhe shtetasi kolumbian trembët nga frika, tenton të largohet nga Shqipëria, por ndalohet në aeroport të Rinasit për konfirmim dhe ai nga frika fillon rrëdhë dhe rrëfen gjithë historinë se për çfarë kishte ardhur në Shqipëri. Është e tua dhe kjo pisë që do kalonte shumë parave në përmjet bankës së drejtorit Santo. Pistat kanë qenë të shumëta, por të gjitha kanë lidhe me punën që ai kryen, me interesat që ai mbronte, në veprimtarinë ekonomiko-financiare që ai ushtronte dhe përmbushte çdo ditë. Në planin individual unë nuk kam parë, në aq sa kam lexuar, që ai të ketë pasur një konsekuencë që mund të çonte deri në atë formë të ekzekutimit që ju bë. Çdo gjë lidhe me bankën e tij. Madje edhe vrasja ishte një mesazh. Se sa e vështirë është të qenit biznesmen në Shqipëri dhe se të bërit biznes e paguan edhe me jetë, e tregon edhe një tjetër rast tragjik. Pa lidhje me Artan Santon, por vite përpara tij, Florian Villa do të ekzekutohej në derën e shtëpisë së vet. Edhe sot e kësaj dite, autorët e këtij krimi nuk njihen. Me 9 prill të vitit 2003, mbrëmja rreth orës 9 mos gaboj, ngjarje e rëndë ku një nga supermarketi ose supermarketi më i madh i atyre viteve në biznesin e investimeve të hekurit, të skrapit, mund të themin që ishte tregtari më i madh i kësaj supermarketi. Teksa kthehej në shtëpi rreth kësaj ore që ne përmendëm, autorët me uniformë policie qëllojnë mbi të duke lënë të vdekur. Ishte bërë që në ato vite, le të themi një precedent që autorët vrasësit kishin një element të përbashkët. Ishin me uniformë policie dhe me motorë. Mundësinë për të mos u identifikuar, për të pasur lehtësira, për të shmangur dyshimet pak të atyre njerëzve që mund t'i shihnin në kohë reale dhe për të larguar sa më shpejt. Janë në shumicën e rasteve, ka pasur ngjarje të rënda, ashtu si ajo e Florian Villës me 9 prill, por kujtoj këtu Tivarin, Pojanin, Qequn e Miralit, janë shumë ngjarje të biznesmenëve të mëdhej të vrarë, të cilët janë pothuajse në të njëjtën sirtar, pa autor. Duhet një bashkëpunim profesional ndërmjet prokurorit dhe oficerëve të policisë gjyqësore që punojnë për grumbullimin e provave. Dhe ky është një histori e vjetër në Shqipëri. Hera herës nuk funksionon. Prokurori delegon një oficeri të policisë gjyqësore ose një grup i oficerësh i delegon të drejtën për të kryer veprime hetimore dhe oficerët e neglizhojnë, nuk punojnë në mënyrë sistematike. Edhe kërkesa e prokurorit nuk është në analizë të përditshme e tjerë e tjerë. Dhe kjo është nga arsyet që një pjesë e madhe
e këtyre çështjeve gjelen, harrohen etj. Ne kemi raste konkrete kur organizata kriminale ka ndikuar drejt për drejt në sistemin e drejtësisë. Të paktën nga, le të themi, nga riversimi kaletar nga procesi i vettingut, ne dimë që një pjesë e mirë e gjyqtarëve dhe prokurorëve, që 1% e madhe gjyqtarëve e prokurorëve në Shqipëri kanë pasur lidhje me kriminin organizuar. Dhe kjo sigurisht ka ndikuar në pavarësinë dhe në vendimarrjen e tyre. Një gjë tjetër që ne dimë është që ndikimi i politikës në institucionet e drejtësisë ka qenë gjithmonë i madh gjatë dy dekadave të fundit. Kanë kaluar dhe janë kapërcyer kufit e normave në shoqërinë tonë, normave të rregullt të zbatimit të rregullit, dhe jo vetëm kaq, është dhënë forca institucionale. Forca institucionale i referojmë jo vetëm në mënyrë drejt për drejt forcave zbatimit të ligjit, të cilat janë para të që të cënohen nga sistemet të dëmtuara dhe korruptive, po i referojmë edhe institucionet e tjera, si ku nuk janë institucionet tradicionale, të mënyrës së sjelljes në shoqëri, të familjes, të vlerave, si ku në mund tjetë vlera e trajtimit me dignitet, edhe të armikut, në rase konkrete, edhe të hasmit, ose të kundërshtarit të mëtëmarë politik. Suksesi i padëshiruar, gjopvënia, arsye nga më të ndryshmet apo mungesa motivesh janë të gjitha pikpyetje të mëdha, të cilat u shkaktojnë kokdhëmbje prokurorëve dhe hetuesve shqiptar. Ata gjithsesi kanë një mungesë të madhe përgatitje në këto raste, si në aspektin ekonomiko-financiar, ashtu dhe në mënyrën e hetimit të ndjekjes së pistave të tilla të komplikuara. Mbetja e konkurrencës si kryepista, le të themi, edhe zyrtarisht. Duke qenë se ishte një trek shumë fitimprurës dhe loja për të marrë teren, për të marrë territor mes konkurentëve, afrit me pushtetit njërës pala apo të tjetërës, lojtarëve të rinjë që do të hynë të loj, ka qenë në një sori tjetër, një sori pronash, toke, nuk ishte probleme personale që më të themi që një ngjarje e rëndon të qoj dheri në të eliminim, se nuk kulmonin do të dheri në ekzekutimin e disesmenit, por sasje interesit në trek, në tendra, në biznes, në fuqizimin e këti individi që ndosha jashtë kontrolit të monopolive të oligopolive, unë do të thoja që e sole ato në një shënjestër më rrezikshmërisht të lartë duke quar në fatalitet për jetën e tij. Ai ishte ankuar dhe më parë që kishte marrë mesazhe kërcënuese nga persona të veçantë për të cilët tregtia nuk i kishte vajtur mirë, por asnjëherë nuk ishte ngritur çështjet e karakterit konkurrencës. Çështjet të shantazheve, të gjobvënjeve, të kërcënimit për të mbyllur biznesin etj. Ndaj, kur policia e nisi këtë hetim, nuk u mor me kompani të tjera, me linja të tjera, por e pa më shumë në këndvështrimin e lidhjeve të tij familjare, pra kujt i interesonte nëse vila vritej për t'i marrë pasurinë. Rivaliteti, konkurenca, pse jo gjobvënia, borxhet e mundshme, këto mund t'ishin hetuar të parat, sepse mbas këtyre lloj vrasjeve, mënyra se si sillen autorët e drejtë për drejtë të saj dhe personat përfitus, me njerë kuptohet. Se kompanitë të caktuara fillojnë një zhdër vjelcohen, individë të caktuar fillojnë dhe marrin edhe një lloj avantajji në tregë. Ndaj, ajo çështje duhet rihapu. Dera e banesës vilës, pranë vilës, ka qenë hapi me pult, dhe në momenti kur kam rritur, nuk janë fikur dritët, nuk ka funksionuar mekanizmi për hapur portën, dhe kjo ka sjell kohën e mjaftueshme që autorët që po e prisnin, pra ishte një pritje e detajuar, të kryenin vrasjen e ekzekutimit njëkohësisht dhe të ndihmuar dhe nga rrethanat e bëra gati më herët po prej tyre të largoheshin me mundësi minimale drejt të hiqit për identifikim, ashtu siç ndodhi kur shkoi në spital ndjeri telefon që se si rrodhi, si u zhduk, pra janë gjitha mundësi dhe element do kishin ndihmuar shumë hetimin për zbardhje reale, por që më pas një dorë e shkujdesur u kujdes për ta humbur. Kjo tregon që gjymtyrët e njerëzve të organizuar për të ekzekutim kanë qenë edhe brenda rradhës së policisë. Janë dy momente. Policia së saj zonja është për të mbledhur gjitha provat në vendngjarje, por mos harrojmë dhe sa të zotët janë kriminalët për të lënë sa më pak gjurmë. Hetuesit shqiptar kanë kërkuar edhe ndihmën e atyre kosovar për një investim qindra milionë eurosh në qendër të Prishtinës, i cili krejt çuditshëm
prej momentit që është vrarë bankieri shqiptar, nuk është zhvilluar më. Ka mbetur në mënyrë enigmatike në vend. Gjithashtu ka qenë në pjesë të hetimeve me sa e kujtojon, edhe ndërtimin e kompleksit banesor dhe tregtar në Prishtinë, ku aksionarët e kompanisë Credence, mbas me disa shtetas nga Kosova, po e ndërtonin. Në fakt, në çon momentin e vrasjes së bankierit Santo, punimet për këtë ndërtimin e këtij kompleksi janë ndërprerë. Edhe në këtë pjesë është hetuar, por nuk është që është zbuluar ndonjë gjë, biles nga ato çfarë un kam lexuar në atë kohë, edhe ortakët e biznesmenit ortakët e të ndjerit Santo ishin shumë të kujdesshëm edhe në telefona, në biseda që bëri me njëri tjetrin apo mitarësh me të tjerët për rastin e Santos, çka u provu kjo nga përgjimet që ata kanë qenë për një kohë gjatë. Të gjitha ato strukturat e tjera që mund të jenë struktura të komisariatit në territorin në cilin ka ndodhur vrasja apo strukturat e drejtorisë vendore të policisë, të cilat normalisht në momentin që marrin identifikimin e viktimës vepres penale, kuptohet nëpërmjet agentëve, nëpërmjet shërbimeve të tjera të policisë, oficerët e policisë të krimeve apo të policisë së rendit apo agentët e policimit në komunitet, normalisht sjellin informacione lidhe me motivin e mundshëm. Nëpërmjet këtyre motiveve gjenden edhe persona të cilët kanë konflikte me këtë person. Këta janë të parat të cilët normalisht shërbimet e policisë shkojnë të identifikojmë vendodhjen e tyre. Prokuroria jonë, sistemi jonë i drejtësisë penale i bie shkurt. Pa të fuzi mirë brenda se e gjejmë prodhën rrugës. Në rastet mafioze, kjo skemë nuk funksionon. As skema bolshevike nuk funksionon, se ti mund të fuzish mbrojnë edhe 30 vetë, por nuk e ka brasi, nuk e zbuluar syet. Sepse vrasjet e tipit mafios kërkojnë sigurisht hetime më të thelluara. Kërkojnë njohuri, kërkojnë infrastrukturë, kërkojnë bashkëpunim. Për të arritë, për të kuptu motivet, përse nga motivet mund të shkosh të disa persona, krijon rrethin e madh persona, pas e fillon në ngushtohet rrethi, e këtu në radhë. Pra, do në dhe kohën e nevojshme, por që ndodhë në zgjatin e kohës, fillon e harrohet ngjarja. Në zgjatin e kohës, hetusit ndrohen, se i vjen vetimu, reforma, x, y, ndrojnë shefat, edhe këshu pas të fillon e komplementohet edhe në kuptimin administrativ të fjales, jemi të ku jemi. Kodi procedural penal, klasin për krimi, ka ndryshuar kaq shumë herë, sa dhe ata që merren në mënyrë të përditshme e kanë vështirë për të orientuar. Njëri është përshtatur me drejtën procedurale italiane, tjetri është përshtatur me drejtën procedurale daneze. Domethënë, ne kemi një kod procedure në kuptimin e gjuhës që nuk ka fytyrë shqiptare. Ose ka nuk ka fytyrë shqiptare, strukturat janë të papërgatitura për të esur paralel me evolucionin e krimit. Jo vetëm në kuptimin procedural dhe retorik, por edhe në kuptimin logistik dhe material. Gjithmonë krimi është gjithmonë një para. Policia mban ritëm tjetër, që do thotë konstaton që krimi është i përzier me politikën dhe padyshim nuk identifikon qartë asgjë. Ato që ka duhet të identifikojë, që nga këshyrja deri tek prokuroria padyshim ka qenë në presion. Njërë ka qenë e centralizuar, pasaj vjen e decentralizuar. Prokuror pa mandat, prokuror në veting, prokuror që akuzojnë në mënyrë të përditshme nga politika, dhe presioni është një problem tjetër. Dhe gjykata pasaj, gjykata është bërë gjëja më qesharake sot. Çfarë pretendojnë gjyqtarët sot? Kur numri i gjyqtarëve është përgjysmor dhe me ta polozet mbanë mend atë lojën e fëmijërisë Kaladi Branche, në motivin për të ikur ata dhe për të ardhur disa të tjerë, që në base janë në tre kriterizimin më të rënduar nga këta. Mund të janë më pak profesional, janë më pak integritet dhe janë më të pasur. Që do thotë se ne ende jemi jo në kushtin e identifikimit qartësi të ndajës me diskrimin dhe shtetit, për kam përshtyme që duke mëshuar, dëmtuar, politizuar pushtetet në përgjithësi, ne po japim rrugën krimit, jo vetëm ordinerë, për dhe ati kritikë. Ekspertët financiar janë të bindur se veprimtaritë të pastrimit të parave në Shqipërinë nëpërmjet bankave janë zhvilluar dhe këtë e tregojnë shumë veprime, madje edhe vendime ndaj bankave të veçanta. Një bankier mund vritet për më shumë se një arsye dhe pastrimi parave mund të jetë një nga elementët
Pra qoftë si i përfshirë ose qoftë si mos i përfshirë. Pra që një krim mund të vijë edhe nga përfshirja ose edhe nga mos përfshirja. Natyrisht nuk kemi në kapacitetin juridik për gjykuar raste të caktuara, por sigurisht që probabiliteti më i madh është kur ka përfshirje ose tentativë për përfshirje, plus që brenda bankave realiteti ndërkombëtar, por edhe në disa raste në Shqipëri për fat keq ka treguar që përveç aspekteve të pasimit parave janë kryer ose janë ekzekutuar ose janë konsumuar, më mërtemi edhe figurat të tjera krimi që kanë të bëjnë me mashtrime, vjedhje, pra gjërat që janë sigurisht të një natyre jo më pak kriminale sesa ose penale sesa parandalimi i pasimit parave dhe sigurisht edhe rastet të tilla kur janë në proporcione të mëdha mund të çojnë në mënyrë të pashmangshme në një krim që ka mund të shkojë deri në krimi më të lartë. Për sa kohë ndërtimi shihet i dyshimshëm dhe vetë ne nga analizat që bëjmë shikojmë që ka burime fonde të cilat nuk justifikojnë nga asnjë burim i ligjshëm megjithë leje ndërtimi që janë dhënë, natyrisht që roli i parë i takon shtetit, siç ndodh shpesh në këto organizata kriminale, të cilat kanë le të themi individ të cilët i mbështesin apo i ndihmojnë për të pastruar këto para, që ndryshe në terminologjinë e kriminologjisë quhen jakat e barta dhe në momentin që çdohet, pra prishet një marrëveshje mes tyre, nuk i qëndrohet korrekt nga ana e nëmpunësit apo e individit, atëherë ato kanë një kod, le të themi, të pashkruar që do të thotë nëse nuk i bindet, atëherë shkojnë deri në vrasjen e këtij individi. Ai motor që e ndiqte kishte disa ditë që vinte dhe largohej pranë banesës së tij dhe shoqëronte makinën deri në institucionin kredit. Ky motor ishte vënë re nga familjarët e viktimës. Ishte vënë re nga shoferi, nga vetë sam. Kam përshtypjen se ndjekja nuk ishte fillimisht për ta ekzekutuar, po ishte për ta mbajtur një trysni, një presion të vazhdueshëm të person që këtë kryen dhe një veprim në këmbim të largimit të tyre, të lënjes e rehat, të tërheqjes. Kjo ka ndodhur edhe në raste të tjera në Republikën e Shqipërisë. Mbaj mend në vitin 2004, një ministër i asaj kohe, i cili i bëi presion për të larguar masat që kishte marrë ndaj pasurive të krimit të organizuar. Dhe ata, ajo strukturë kriminale i rinte gjithkohon nga mbrapa. Ai ulej në një restorant, këta i rinin aty përballë. Ai largohej me makinë me familjen, këta e ndiqnin nga mbrapa. Pra e përndiqnin. Kam përshtypjen se ai motor ato ditë që e kishte me lehtësi për të kryer atentati kudo që të ishte. E kam ndjekur për këtë arsye. Dhe kur kanë parë më disa ditësh që qëndrimi i tij në lidhje me atë çfarë mund t'i kenë kërkuar, nuk ka ndryshuar, atëherë është urdhëruar eliminimi i tij. Disa minuta pas ngjarjes, po themi policia po bënte ekspertizën e ngjarjes këto, më vjen një mesazh mua nga një person nga zona e Kuksit, me cilin ishesha personalisht, dhe më çon fotografinë dhe videon e motorrit që mendohej që kishin bërë ekzekutimin. Personi në fjalë punonte pranë një lokalit që ishte tek përballë liceut, që është një personazh i njohur të botës së krimit. Ata e kishin filmuar si duhet për llogaritë tyre sepse drejtori Santo kishte shtëpinë mbrapa lokalit tyre. Dhe që në orët e para të mëngjesit, nga ora 8 e mbrapa, motori kishte lëvizur gjatë gjithë kohës duke përshtytur rrugën e liceut afër shtëpisë tyre për të parë kur do dilte drejtori Santo, dhe këta duke pa që ishte motori pa targa, dy persona me rroba të zeza, dhe që sorollateshin gjithë kohës në mëngjes pranë lokalit tyre, e kishin filmuar për llogaritë tyre për të pasur kush janë këto që po silleshin pranë lokalit tyre. Dhe në momentin që ndodh ngjarja, ata më dërgojnë mua një video dhe më thonë që këta janë autorët sepse kanë qenë në mëngjes që sillen vërdall lokalit tyre. Në fakt ajo që më bën përshtypje edhe në atë kohë, edhe sot, edhe akoma jam, po themi, i dyshuar që pse ndodhi një gjë e tillë, me çdo kryqëzim, qoftë kryqëzimi të liceut, qoftë kryqëzimi të kuvendit, ka punojës policie.
duke qenë që ky motor i bënte atë rrugë disa herë, sepse është verifikuar edhe nga kamerat e sigurisë qytetit, nuk është ndaluar nga policia. Kjo tregon që ndoshta frika e punësve të policisë për ndaluar personazhe të tillë apo për persona me motor, të cilët them drejtën edhe nga veshja të dukeshin që të fusnin frikë. Ajo që tregon që një grup kriminal, një grup që e përdor vrasjen si mjet, ekzekutimin si mjet, ka pas një përballje me këto persona, me këto me të ndjerë, domethënë në këtë rast, dhe ka vendosur që të financojë vrasjen e tyre nëpërmjet vrasjeve profesioniste, sepse nëse shohim për shembull në ekzekutimin e të ndjerit bankierit në Artan Santo, kemi le të themi në mënyrën se si ai është ekzekutuar në qendër të qytetit, është në formën e një vrasje mafioze që ne mund ta kemi parë në shumë vende të tjera të botës, domethënë nga grupet e strukturuara kriminale. Qoftë pas ngjarjes së vitit 2003, ku mbeti i vrarë biznesmeni i hekurit Florian Villa, ashtu dhe pas ngjarjes së vitit 2014, ku viktimi ishte bankieri Artan Santo, pistat e hetimit, dyshimet apo dhe amendësimet janë të natyrshme dhe jo në pak herë i lidhin ngjarjet me politikën. Por në fund asgjë nuk u arrit të provohet dhe madje në të dy rastet ka patur të dyshuar që janë shoqëruar, por më pas janë lënë të lirë. Në atë kohë, ç'është vërteta, duke u nisë edhe nga pamrat e kamerat e sigurisë u diskutua që autorët e vrasjes ishin nga zona e Niklës, sepse edhe motori përfundoi në atë zonë, por që u zhduk dhe më pas nuk u zgjat. Në hetim në atë kohë kanë qenë jo vetëm Durim Bami, Ben Verstafuga, ka qenë një Maringlen Haka, ka qenë Walter Bami, vllai i Durim Bamit, ka qenë edhe një personazh tjetër. Kanë qenë ndyshuar edhe grupi i Shullazit, por që nuk ka pas një gjë konkrete. Me sa më kujtoj unë, Maringlen Haka, Enver Stafuka, është rëmbyrë dhe është dukur. Maringlen Haka i është bërë atentat, gjithmonë pas në gjarës Santos, i është bërë atentat në derë në shtëpis dhe është pra hala e ti, ndërsa i vetë kanë ngeli plagosur. Por asë gjënë nuk ka dalë dhe tash në dritë. Edhe Durim Bami vetë është jetuar dhe vlaj vetë Walter Bami, por ata kanë atë që eksperiencë atë janë treguar, të treguar të kujtesë shumë, si të mos në komunikime telefonike, sepse prokuroria e tonë bën verifikimet ose kontrolin e gjatëtimit, bën hetimin e tabulata ose bisedat telefonike, verifikimin dhe ndjekin e tyre fizike në teren, edhe përgjimet ambientale. Nga të gjitha këto tre pistat ose nga të tre këto veprimet e timore nuk është që kanë zbuluar në një gjion nga këto personajët, sepse dhije se personajët që çfarë bëjnë. Por, që dyshoje që është kjo historia e përfshirjes së Stafukës, Bamit, Maringlen Hakës e Walter Bamit, kjo ka qenë një nga pistat kryesore edhe në rastin e një zotit, vrasjes e zotit Santo. Policia e ka bërë së mundje tashmë të dalë në hapat e parë të zhvillimit të ngjarjeve, të përmend sa emra sa të dyshuar që më vonë rrjedhën dhe humbasin rrugës. Ngjashëm kemi në këtë histori ku Petri Tleshi ka qenë një nga emrat e akuzuar, edhe zyrtarisht, e njëri arrestuar për një ngjarje tjetër, ishin edhe në banues në zonën ku gjendej edhe shtëpia e Vilës, me fërkime ndoshta me efekte anësore të cilat siç rezultuan nga hetimet më vonshme nuk përkonte. Por kujtojmë që nga një operacion për arrestimin e tij ka pasur një tentativë për të arrestuar horizontalisht jo vertikalisht. Do të them me këtë që një pakujdesi policore mund të kishte sjellë ekzekutimin e tij dhe siç ne dhe kolegët që e kanë ndjekur në terren ngjarjen kemi hamendsuar se ishte një tentativë për të ndërtuar një alibi që u vrau rastës që ndodhi jo pak rrallë, por këtë nuk mund ta bëj policia. Shkujdesja aty momenti të çonte drejt sa hipotezë. Sa më shumë kalon koha, aq më vështirë bëhet. Duhet jemi realistë. Kjo është një parim i vjetër në këtë çështje. Por pavarësisht kësaj, atë që ne e quajmë reforma apo kujton ti shpesh opinioni publik thotë që ka ndodhur një gjë, pa kanë një ndryshim. Drejtësia e re nuk është ende e re, është ende larg të qenit e re. Drejtësia aktuale është në kolaps total. Është në kolaps total, po total fare domos. Trashëgon dhe punon mbi ligje bolshevike, krejtësisht pa drejtë. Ligje të cilat herët ose vonë shoqëria shqiptare, politika shqiptare në radhë duhet të kuptojë që duhet ndryshuar, duhet hedhur në plera, sepse sistemi i drejtësisë penale në Shqipëri
edhe me reformën e re është në kolaps. Provon shkelje masive të drejtave të njerëzit. Provon ngjarje, pra domethënë nuk lufton kriminal, por provon kriminal. Pa në qofë se ti për çdo gjë të tregohet burgu, në burg bëhesh kriminal. Kjo është e vërteta. E dyta, që është një vërtet gjithashtu e dhimbshme, në sistemin tonë penitenciar, mbi 51% të personave të izoluar janë pa vendim gjyqësor dënimi, pajisje, po janë në paraburgim. Dhe një shtet që mban më shumë të paraburgosur se të burgosur, nuk është shtet, ka dështu sistemi. Burgu është bërë për ata që dënohen, ata që janë fajtorë, jo ato që presupozohen që janë ose dyshohet që janë fajtorë. Ata që dyshohet, marrin dyshim. Letërinë në shtëpi, bllokojnë pasaportën, nëse letë marrin bëjnë punë publike, pra ka 1001 veri byzylik, ka shumë arsye, pra ka 1001 mënyrë a shtetit që i trajton për një. Nuk futet njeri në burg për çdo gjë. Gjyqësori në përgjithësi është në gramat e fundit të ekzistencës ti. Do thoni ju që po, kjo është shpresë për të ardhmen. Problemi është që jeta e njeriu është e përditshme, e përjashtme. Hallet, shqetësimet e qytetarëve në raport me gjykatën janë të përditshme, konfliktet janë të përditshme për çështje pronësie dhe të tjera, në kuptimin civil dhe penal. Në këtë kuptim, një gjyqësori duhet të ishte ekuivalent, paralel me zgjidhjen e problemit në kuptim të shqyrtimit të çështjeve. Kështu që ardhmja nuk është fort pozitive në opsionin tim. Dhe e dyta është nëse ne imponohemi ose imponohemi veten, klasa politike imponohet veten për të zgjatur mandatin ose mandatin kushtetues të Komisionit Pavarur të Kualifikimit, duke lënë të njëjtit njerëz, më duket se vjen një gabim të karakterit formal juridik. Gjykata është halka e fundit, por është edhe halka e parë e drejtësisë që percepton publiku. Gjykata sigurisht nuk ka çfarë bën nëse dosja paraqitet pa prova. Gjykata nuk ka çfarë bën. Për fat keq ka gjykatës që edhe me dosje pa prova marrin vendime. Dhe kjo është kompromis shumë i rëndë. Realisht kjo është korrupsion. Mua nuk më intereson e bën për lek apo e bën për qef, por nëse këtu korruptohet sistemi në mënyrë të tillë që për të mbuluar defektet e këtij sistemi kompromitohet vendimarrja gjyqësore, qoftë për hatër të X-it apo Y-it, shteta si huaj ambasadore apo kryeministër qoftë, mua nuk më intereson fare kjo, i quhet korrupsion. Kur të dalin përpara drejtësisë autorët e vrasjes së gjyqtarit Konomi dhe bankierit Santo, atëhere shqiptarët duhet të besojnë realisht këtë drejtësia e re. Artan Santo dhe Florian Villa ishin dy pionierë në biznesin shqiptar. Ishin dy guximtarë që tentuan sipas mënyrave të tyre në fusha të ndryshme të ngrenë sipërmarrje të fuqishme, por që nuk u lejuan të vazhdojnë në rrugën e suksesit. Na ndiqni në episodin e radhës të Dosje të Hapura, sepse vrasja nuk skadon kurrë. Në atë kohë qarkullonin disa pista të vrasjes së deputetit Gjindi. Kishte një pistë që kishte të bënte me një grup të caktuar, të cilët kishin kultivuar bimë narkotike dhe nuk ishin marrë në mbrojtje probleme që nuk i kanë dorë as deputeti dhe nuk i kanë dorë as kush. Besoj se në rast se do funksionon një gjërë dhe ashtu si shduhet funksiononte, kjo krim do i zbardhë me kohë, do ishte zbardhë me kohë. Policia në atë kohë gjeti bishta cigareje në një rrugicë e cilat lidhë me shtëpinë e Zotit Gjindi. Nga këto bishta cigaresh nuk u përftua asnjëherë material gjenetik ose ADN, siç i themi ne, por këtu duhet vënë pikpyetje edhe punën e laboratorit kriminalistik ose të policisë shkencore.